Brenda muajit korrik, qeverisë do t'i paraqitet drafti i një ligji të ri për aktivitetin financiar të pushtetit lokal. Eksperti i qeverisjes vendore, Fatlum Nuria, sqaroi se reforma e re territoriale dhe mbivendosjet e drejtanishme ligjore të financave lokale e kanë bërë të domosdoshëm një ligj të ri, i cili konsiston në zgjerimin e vetveprimit të bashkive. Qeverisja vendore duhet të ketë parashikueshmëri për fondet afatmesme, mënyrë që të planifikojmë, sepse jemi në fazën e ndërtimit të planeve, një kohë që ne nuk dimë se sa lekë do kemi për zbatimin e këtyre planeve, pra rrit parashikueshmëri financiare. E dyta, e konsolidon autonominë fiskale vendore. Ne dimë që qeverisja vendore nuk ka një autonomi të konsoliduar fiskale, pasi me vendime jo rrallë me vendimin e Këshillit të Ministrave ose me vendimin e Ministrisë së Linjës cenohet kjo lloj autonomie. E treta ndërton edhe konsolidon një dialog mes qeverisë qendrore dhe qeverisë vendore për sa përket financave vendore. Një pikë shumë rëndësishme është hapësira për huamarrje dhe kredi nga bashkitë. Nga 71% që është borxhi i konsoliduar publik, vetëm 0.06% e tij e ka marrë qeverisja vendore, pra gjithë e ka marrë qeverisja qendrore. Po natyrisht i ka marrë për një pjesë të funksioneve vendore, kjo nuk do të ndodhë. Duke u referuar bashkisë Shkodër, Nuria thotë se është e papranueshme që vetëm një zyrë merret me sigurimin e financave vendore, ndërsa gjithë të tjerët shpenzojnë. Për të ardhmen ka vëmendje të madhe dhe natyrisht nuk realizohen. Mjafton të themi që parashikimi për 2016 është i njëjtë me 2018. Dhe për sa përket shpenzimeve, nuk ka asnjë logjikë për sa përket prioriteteve dhe natyrisht nuk ka asnjë logjikë për sa përket rritjes së efikasitetit të shpenzimit publik. Do të them, kursimin në pak fjalë ose shpenzimin në mënyrë efikase dhe eficiente këtyre në fondeve. Ligji i ri për financat e qeverisjes vendore besohet se do ndikojë në decentralizimin e mëtejshëm të kompetencave dhe rritjen e autonomisë financiare të bashkive.